qëtë në pesna petarës klasës e para 4. Ju falenderoj që na shtohë për kohën që keni gjetë për të arme këtë fest. Nuk isha pas dëshirë me zxatë shumë për shkak të kohës, dhe kisha pas dëshirë edhe drejtorit mja kalu fjallin, një fjallin rastin. Unë në dhejtë. E dëruar prindë, të dashur nxënës. Sot është festa juaj dhe festa fëmijëve tuaj. Por ne nuk do të zgjas, por në emër të stafit t'ju uroj këtë sukses, që kjo të jetë vetëm si fillim edhe të arrijnë atë ku kanë dëshirë. Ju falënderit. Thank you.
dhe ma bët qysh nga linë dhe aqë jam linë. Shkronja i lavdërohet i jajave drejtë e gjatë që gjdo fëmima
qëja që do të bënd të qafa, si të tosh të fëmije e se kjo është gjirafa. Ronja y, se asa e lutë të qia, ku e ma lapëtin e dorë, ku e shkua shmeny e mjëmë. Bye.
përndoj, zogji në shkollë, i ftoj, kam 5 shkolla për lakmi, i zetë dhe shim pësër. E mort, unë e mort, është ke qëj gjithmon, e pse e ty të ditë e javës, se cili me donë, unë e hena jam me rejse ti, brenda javës, jam stëri. Por me juve nuk u pajtova, sa do të mira qeni, vendin tim nuk ma zeni, shumë shkronja kam, sa e madhe jam. E ante, une ante janë gjo që shise piku në maj, jam rëmbë sa me skondë, është e indi të mira shumë, por për vëkurin se loketa sëmë. Jam e prentja e shumë pritu, jam e dashur më e rritu, me presin që te vi me par dhe tyra shumë lumëturi. Dito që folën, osa të mira eni, por pa mua, lëza nuk eni, në zonë që duaj, pa pushrem, plot këna që si edhe frem. E dire la judi që ka të shumë bisedua, të rëndësin që ka mund mos e arura, po mos isha unë sot, ju të tjera të koti ishi juve ju arën mua me shioj. Jam i treti, i vërteti, nishtë dhe dësh, lëmba.
shirt one, me soj une gjata soj kohë. Më të lërani të nëzon të jem i drush. Mos me kritikoni, me shumë të kundështoj. Me rriti me përkëllelje, me mesoni të besoj. Më flis një drejt, me mesoni të jam i ndesh. Më rriti me dashuri, mesojm të gjej miqësi kudo në botë. Lorena Mehmete.
Leonard Halilaj. Leona Krasniče. Leon Morina. Leon Berisha. Ledre Hysenaj. Adriana Gioca. Fatjona Krezio. Elmond Avdio. Elisa Chore. Elias Hasane. Erdlien Bütüce. Elsa Chore. Elmedina Şola. Elisa Recepe. Dion Paria. Ju falënderit edhe një herë që dhe urime nxënëse të festave vetore. Thank you.